Në rregull, është ka dalë edhe vendimi se kur do të merren në fakt në pyetje Berisha dhe dhëndritia Marbër Maltezi, SPAK do të marrë në pyetje Berishën në 23 janar, ndërsa në 25 janar do të jetë dita kur do të merret në pyetje dhe ja Marbër Maltezi, ndërsa data 24 janar është caktuar seanca në apelin e posaçëm. Më herët kujtoni avokatët e ish kryeministrit kanë kërkuar shtyrje të seancës pasi pretendojnë se kanë një agjend të përcaktuar të enten duke kërkuar një orar dhe një datë tjetër për të shoqëruar Berishën. Ditën e sotme në orën 9:30 ishte parashikuar që SPAK të merrte në pyetje ja Marbër Maltezin në fakt, por avokatët e tij mbrojtës kanë kërkuar shtyrje të kësaj seance. Është caktuar që javën e ardhshme të zhvillohet seanca e marrjes në pyetje. E njëjta kërkesë është depozituar në SPAK edhe nga ana e avokatëve të zotit Berisha. SPAK ka pranuar kërkesën e avokatëve të ish-kryeministrit Berisha, ndërsa apeli ka njoftuar se ka regjistruar ankimimin e Berishës për heqjen e masës së arrestit shtëpiak. Do të jetë gjyqtarja Oldashi që do të shqyrtojë këtë kërkesë.